Dhe rubo kjo shkolla të rrëtë. Kujtot me rektoratin që toshin, jo po, po na marin 9 vjeçare gjimna atë universitetin. Gja më bukur se këtë duhet i me i pas lakmi dhe Gjermand, jo, Shqiptat. Ka ndalë, si që bëm shkolla në Kosova në fillim, kemi rritetin model, po duke përmirësu. Kjo është shkolla zyrtarish me madhe në Republikë, 11.000 metra katror. 12.000, 11.900. A ne është e mesmja, këtë është 9 vjeçare. E kapim këtë shtator besoj, se jemi thuj se gati. Bravo, shumë mirë. Po dalim pak te taraca e venteve. Kjo është sallë studimi, bibliotekë është kë? Je kemi bodhe i veran të madhe që është vetëm fush, edhe që mund të kenë për aktivitete, mund të kenë për... Dhe shpëton gjithë zone e Kodër Kamzës që lidhet me njësi 11 me Laprakën. Pra shkonin ka me të gashë e shkolla tjera, ndërkoj që e kanë këtu. Ska nevoj me lëviz, asë një hapë nga shpia. Pjesa e parashkollorit, pjesa e nëndjeqarës, pjesa e shkollës mesme, dhe ti praktikisht nga 4 vjeç deri në 18 vjeç, s'ke arsye me lëviz. Po. Ky do bëhet i gjithë park për shkollën, me stola, me ulse, me ndëjse. Kjo pjesa këtu do jetë për parashkollorin, që është gjithë bachja për kopshin. Dhe shpëton gjithë Kodër Kamzë njëherë e mirë. Dhe bukur do jetë kur fillon mbushet me atë gumzhimin e kalamajve. Është e bekim i madh shumë. Në shkolla mbaron atje në fund fare. Po. Aq e madh është. 1700 zonë. Po. Sa mirë është 1500, kjo 1700 është padyshim më e madhja në vend. Shkolla me kamera, me sensor, me 11 laboratore. Po. 20% asit të përqenjë të aktimit të gjitha superfaqe. Do praktikisht, nuk disa metra jemi, po kemi bo 100 metra vetëm mërë nga shkollës. Të mund të bërë gare të fix, fix. Ha? 300 metra. A, linare gjitha, gjithë për e metrë. O, sa bukur. E jashtë zakonsh. Ky është laborator fizike. Fizik. I fizikë. Kështë janë në fajisë. Bravo. Kemi të cilin e ndojë laboratorët. Të gjithë janë të magazinum. Thjesht nuk janë në ekspozu, pra efekt që të mërë ndërzim. Fix, fix. Jo, jo, pa tjetë se dhe amortizohen që ose së përdojnë. Shumë, shumë bukur. Këto janë të fizikës. Se laborator kemi qitësej? 12. Kjo është i klasë tipike. Shumë cilësore dhe këto. E këto dritarët e mdhajnë, shumë misë në kohë s'ke nevoj për ndryqim hiqë. Edhe pra ndryqimin e kemi LED, kështu që nuk natural. Kur të vinë fëmijët këtu, do shohin që është një nga shkollat jo vetëm më e madhe, por edhe më e bukur në Republikë Gjas. Edhe për mësuesët komoditet. Ka këtu, ka një sallë, çdo mësues brenda klasës ka dhe i zyrt veten që jo merr notat, jo korrigjon një provim. 4 deri në 6 vjeç parashkollor. Pastaj 9 vjeçare, pastaj gjimnaz, po do të vazhdoj dhe universitetin këtu dhe nuk stresohet fare me rrëmujin e Tiranës, ndërkohë që të shkriju... Ky është smart board, ky është... Po, ky është e gjitha tabele elektronike për t'i bë mësimet me digitale. Bravo, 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 i lumt. Dhe këtu gardhi ndan 9 vjeçare nga gjimnaz. Edhe këtu gardhi është më shumë estetik se sa me tela, me gjëmba, me kështu. Dhe besu që i ka hi edhe rektoratit një ndërtet cilësore, se sa ajo rëmuje që ishte këtu më ato kioset pale. Atëherë ndodhemi në inspektimin final të kompleksit shkollor John Kennedy dhe Nën Tereza, i cili do të akomodoj 1700 zënës, 150 të kopshtit, 900 të shkollës 9-vjeçare dhe 600 zënës të shkollës gjimnaz. Punimet janë kryer me cilësi shumë të mirë, si pas standarde në punëtare. Shkolla ka 20% të ambienteve, të cilat i quajmë ambiente ndimëse, 12 laboratore, 3 menca, 3 kushina, 3 biblioteka, palestra të mbyllura, dhe gjithçka tjetër inovitet një komuniteti në kushte dhe standarde që Bashkia Tiranë po ndërton këto shkolla. Jemi duke përfunduar inspektimin final për të hapur në pas shkollën shtatare. Faleminderit kryetarit të bashkisë që i ka dhënë një investim jashtëzakonisht mirë Kodrës Kamzës. Edhe këtu nuk mungon asgjë. Nga eksperjenca që kam marrë që më ka taku
Me pa edhe në prendim, këto shkolla sot janë në kuadrin e standardit të Komitetit Evropian. E falenderoj kryetarin, falenderoj edhe firmën që ka punuar mirë, edhe pres që prind ta kuptojnë që Kodër Kamza nuk është më me plasmase, po është me një shkollë që është e standardit shumë të lartë. Bashkë me Paulinin jemi shumë lumtur si është transformuar gjithë zona Kodër Kamza, se nuk është vetëm ky kompleks shkollor. E kemi filluar pak më poshtë me godinat e reja, godinat të zaptuar që nga viti 98, 97, 98, pas u doq biblioteka, ato histori të tmeshme, atyre që sot protestojnë për liri dhe për demokraci, në fakt i pam kur qeverisin ata, që ishte liria e demokracia. Zapto, shkatro, digj, sot është një situatë komplet tjetër. Ne kemi 8 godinat e reja universitare që janë do jenë gati për studentët, kur ata të vinë në tetor, një hapësirë jashtëzakonshme, dizenjuar nga vini mas, që do të përdoret edhe nga fakulteti, pra edhe nga fakultetet e Universitetit Bujqësor, do të përdoret edhe nga disa komunitete ekosistem startupesh për të siguruar që këtu e kthejmë jo në periferi, po e kthejmë në i qendër, gjithë zonën e Kodër Kamzës dhe ish Institutit Bujqësor. Por përveç se çfarë po bëjmë për të rriturit, edhe për studentët që vinë nga gjithë Shqipëria, ajo që është më e rëndësishme çfarë po bëjmë për ata që janë vendali këtu. Edhe për ata ka qenë një torturë jashtëzakonshme. Kanë ardhur në Tiranë në vitet e vështira 90, me sakrifica kanë bërë ato shtëpi, po ndërkohë s'kan pas shërbimet. S'ka pas çerdhe, s'ka pas kopshet, edhe mandatin e parë u morën me çerdhe dhe kopshet në njësinë numër 11, kurse këtë mandat besoj që kemi mbajtur ndoshta premtimin më historik që është bërë gjithmonë ndër vite për të siguruar që nuk ka shkolla me dy turne, që fëmijët nuk strapacohen duke shkuar nga Kodër Kamza në Laprak apo të fusin mik nëpër zona të tjera dhe lagje të tjera të Tiranës. Po llogarizim me Paulinin, një orë vajtje, një orë ardhje, 2 orë. Herë 300 ditë që shkolla, 600 orë që një fëmijë mund të mësoj një gjuhë, një fëmijë mund të mësoj një instrument muzikor, një fëmijë mund të kaloj kohë cilësore duke mësuar kodimin apo diçka tjetër që shumë herë më e dobishme. Se sa le të themi varavingo me furgona dhe me makina nëpër Tiranë, ku dhe çmimi i naftës është ai që është, ku dhe trafiku është ai që është me 1 milion banor. Ajo që është e rëndësishme sot, që me këto dy shkolla, në fakt tre institucione, parashkollor, nëntëvjeçare, Nën Tereza dhe Kennedy, shkolla e mesme, ne kemi kompletuar të gjithë situatën e shërbimeve. Këtu shkolla Andrea Stefani jep shërbim zonës ku Astiri takohet me njësinë numër 11 tek Shqiponia, do të thotë që në një rreze prej 500 metrash, secili ka një shkollë afër dhe nuk ka nevojë fare të hyjë këtij kalvari varavingosh me zonat e tjera të Tiranës. Kjo shkollë ka që bukur, ka pas dhe kontestimin më të madh. Mbani mend debatin që kemi pas me rektorin, me ish rektorin, debatin që kemi pas me lloj-lloj politikanësh. Një politikan merrte kauzën pas sens të Sami Frashit, duke ngjall panik aty, duke thënë do shkojmë pas kuqan. Një politikan tjetër merrej me këtë shkollë, pra secili prej tyre markonte një nga investimet e bashkisë. Kjo idiotësi duhet marrë fund. Kjo histeri duhet marrë fund. Kjo kulturë që nuk lihet tjetrit punoj duhet marrë fund. Edhe sot edhe rektorati duket më bukur se ka një ndërtesë dinjitoze, ama për komunitetin këtu nga 4 vjeç që shkon parashkollor, 6-7 vjeç që shkon klas parë dhe gjithë 9 vjeçar, derisa mbaron gimnazin 18 vjeç, madje edhe po do të vazhdosh universitetin UBT deri 22-23 vjeç, ndaç të bësh dhe master dhe doktoratur deri 26-27 vjeç, i kene një komunitet pa pas nevojë të kalosh orë të tëra në trafik edhe në këtë varavingë. Kështu që për kush i kundërshton projektet e Tiranës duhet të kuptoj që s'ka shans të fitoj. I kanë humbur të gjithë betejat. Ne kemi parë president kundër këndit lodrave, kemi parë kryeministra, ish-kryeministra, ish-kryetar bashkie, kemi parë lloj-lloj personazhesh që kundërshtojnë Tiranën. Po progresi nuk ndalet. Dhe rezultati është në këtë fazë 101-0 për Tiranën. Pse? Sepse është progresi që nuk ndalet. Është progresi që nuk pyet për këto lloj kundërshtimesh. Ndaj do doja shumë që teksa vlon puna për të mbaruar këto kantiere, të mbaroj edhe kjo kulturë e bllokimit dhe sabotimit të gjërave të bukura, gjërave publike. Sikur ne të kishim punuar me këto ritme, të ishim lejuar të punonim kështu në 30 vitet mbas komunizmit, ne do ishim bërë sot një vend me lule, siç janë bërë shumë vende që dolën nga komunizmi dhe sot kanë ecë përpara, sepse njerëzit thonë, po, do bëjmë debat politik. Një herë në 4 vjet kur janë zgjedhjet, po 4 vjet do punojmë. Kështu që ne duam të vazhdojmë këtë punë. Ftesa për gjithë qytetarët, tani që edhe drejtoria arsimore ka krijuar kolektivin e mësuesve, edhe për parashkollorin, edhe për nëntëvjeçaren Nën Tereza, edhe për gjimnazin Kennedy, ftesa është e hapur. Regjistroni fëmijët, ne kemi sot mësuesit më të mirë, është portali që i nxjerr, pra kur drejtoria arsimore krijon kolektivin e mësuesve, merr ato që ka dalë parë te kimia, siç e pat super laborator. Ato që ka dalë parë mësuesi që ka dalë parë te teknologjia e informacionit, me një super laborator, me tabela digjitale, me kompjuter personal për çdo fëmijë. Merr ato që ka dalë parë ke fizika,
dhe pat mësuesi do ketë ose mësuesja një super laborator. Pra, po merren më të mirët e secilit prej profileve për të krijuar këtë kolektiv. Kështu që jo vetëm është ndërtesa më e mirë, do janë edhe mësuesit më të mirë. Ndaj edhe unë besoj fort që nëse bashkëmjetësinë administrative ne fillojmë të reklamojmë shkollën e re, themelimin e një shkolle të re që do jetë tu për 100 vite të ardhme, unë besoj që i kemi mbajtur fjalën këtij komuniteti, mund të ecim të dy rrugëve me kokën lart për thënë ndoshta s'kemi bërë çdo gjë. Po çka kemi premtuar, e kemi mbajtur edhe unë besoj që kjo shkollë është një nga bijut e gjithë buqetës që ne kemi punuar për ndërtimin, edhe për shkollat e reja, jo vetëm se shkolla më e madhe, rreth 12.000 metra katror, shkolla më e madhe sot në Republikë, në mos në Ballkan, edhe për të parashikuar atë që tha Paulini, rritjen e njësisë. Është porta hyrëse e Tiranës, po është edhe porta ku qëndrohet. Edhe për sa kohë që këtu po bëhet gjithë kjo infrastrukturë, njerëzit gjithmonë më shumë do duan të qëndrojnë. Pra shkolla është parashikuar për 1700 nxënës, për të akomoduar ata që janë dhe potencialisht ata që do të vinë edhe që do rritin.